Shikues të radio televizionit Syri Blu, për shëndetje. Tani jemi në emisionin e radhës, ku tëftuar kemi dy personalitetin nga fondi humanitari Kosovës Lindore. Është për momentin kryetari aktual Ahmet Bektashi dhe Adnan Imeri. Ju dëshiroj mirë se ardhje në radio televizionin Syri Blu. Faleminderit për ftesën. Faleminderit edhe ju që gjetët kohën edhe t'jeni këtu pjesë bashkëpunimit, them ashtu të ngushtë që edhe unë e kom për krahjen t'juv edhe e kundër të shemëll që vjen të kjo. Fondi humanitari i Kosovës Lindore. Tek ne ka qenë në emision dy herë me Saedi edhe kryetari ma hershëm i fondit humanitari i Kosovës Lindore, Gjelal Mehmeti, ku si pas disa informatove që kemi marën, ai para disa kove dhe ka dhënë dorëheqje. Tash, informatat tjera që i kemi, zoti Ahmet Bektashi është edhe kryetar i cili ka qenë maherët nën kryetar, dhe të taj automatikisht ka kaluen marjen e postit të kryetarit të fondit Kosovës Lindore. Për shikuesit e radio televizionit Syri Blu, do t'i kemi disa informata ku me datën 3/4/2016 në ora 14, mbahet edhe kuvendi zgjedhor në Colikon të... në fakt Colikonit, po, do të në Syri. Do t'i marim në disa rjedha rreth informatëve të përgjithshme që i ka Fondi Humanitari Kosovës Lindore. Unë do t'i drejtojmë për momentin hera par në televizion në Syri Blu zotit Ahmet Bektashi dhe t'a pysim si shkojnë rjedhët tani në përgaditje të kuvendit. Po, shikjo, rjedhët e kuvendit prej kuvendit kalum dheri kuvendit dhe arshme që mbat e dilë dhe arshme me 3/2016. Edhe aty dhe shqyrtohen sendet punët gjatë kësaj kohë për 3 vite, si kanë rjedhë dheri tash. Edhe personalisht, punët kanë kaluar dheri shti, unë i shosi se pozitive, me gjithë një gjumë i me thonë që personalisht edhe unë si kryetari i fondit për momentin dhe kuvendit dhe arshëm, jam i knaqëm. Zoti Bektashi, ju... që sa muaj jeni si ushtrusi detyres e kryetarit fondit? Po, unë si ushtrusi detyres kryetarit fondit në pikë 4/2015. Atere, kur ish kryetari ka dhonë dorëheqjen. Atere, unë kam qenë në kryetarit edhe automatikisht... I kalun postën e kryetarit. Postën e kryetarit, deri në kuvendin e arshëm. Zoti Imeri, faleminderit që keni marrë në kohë edhe tjeni këtu. Është kënaqësia edhe imja. Ju, cilin funksion e kryni në fondin humanitar të Kosovës Lindore? Faleminderit edhe njëherë për ftesën. Kënaqësia është e jona që jemi mysafir këtu në televizion e ju, Syri Blu. Një televizion që për momentin nuk di unë se ka dikush tjetër që e bën këtë punë, qoftë nëse flasim lidhe me kulturën, me humanizm në këtë rastin tonë, apo në kulturën përgjësi, për ata ju falenderoj shumë. Falimderit. Punën që jeni ka e boni këtu në për diasporën. Unë që 6 vite ushtroj funksionin e sekretarit. Në vërtet, njerë kam qenë mandatin e parë si arkatari fondit, shtash 3 vjetë e fundit si sekretar i fondit. Pasi jemi zgjeru në gjithan dena për Evropë, do të të sekretari për gjithshëm fondit. Punë administrative me bollëk. Do të të përgjithsien më të madhe keni ju, apo? Po, ndoshta nuk ofendohen qërët, po aj që e një administratën e dinë se sa pun ka aty. Zoti Bektashi, sa qendra i keni në Evropë cilët janë funksionale për momentin nga fondi
Kosovës lindore. O, shikjo, na kena qendra zizat më dihet, e kena në Austri, që funksionon mirë edhe me suksese, të njëjtën e kena edhe në Belgjikë, edhe ajo është ka, ku ka sende pozitive edhe një njërës të punu në drejtim, për në Gjermani edhe ati në kërkim. Kena pasat në Minhen një farkohet, po për momentin edhe ajo është... Pa, herë në kalume kër ishte këtu ishë kryetari, ka qenë nëse ju jeni edhe këni dhënë një premtim për ndërtimin e 100 shtëpive. Nuk më kujtohet sakt numri cili ka qenë ndërri atëheri plëcum, ku gjindën i tash? Për momentin, aksioni i fondit humanitar preshe me të veç Buenos Kosovës lindore, me 100 shtëpi. Filimi, na për momentin jena me 52 shtëpi. Për 52 shtëpive, 42 shtëpi ku njerës shtash banojnë, jënë së të banojnë ato mete, ku pibje këtu e 10 shtëpia jënë fazat ndryshme ndërtimit këtu. Do me thonë... Gati para përfundimit. Para përfundimit, di se sezona koha që është dimërore, shtash pritët, prillit që do të vjere, mesi prillit, di se fillojnë punimet edhe për të artëm, kështu që ne do të vazhdoj me punimet. Me 3 prill e keni kuvendim. Po, jeni përgadit për këtë kuvend? Po, besoj që na jena përgadit, edhe dhe të përgadit me, po, shihët puna e jonë me tretin, sa... Shikuestër edhe televizionin Syri Blune dhe të pysë që të dytë, ndoshta do të shpalosim disa gjana ma herët, a bon me ditë, kush do të jetë kryetar i propozuar, apo cili do të jetë kandidat në fakt? Shëndërlidhune, pasë që jem, nuk jom i vetëmi në valën e përgatitje për kuvendin, është shumë normale në gjitha organizma që funksionon, gjitha ndej pa marë parasysha të ne shqiptarë për më përgjësi, se gjanat koordinohen, organizohen, orientohen se ka përdo me shku, normal që edhe na jemi përgatitën, kemi idejen se na imi në mes të punës tonë, do më thonë në mes të akcionit, edhe normal se duhet me mendu tash se ku përdoj me arritë. Edhe na drejtim edhe me njerës që do në me arritë, se njerës e dëshmum, mu ma mërmendja për atë përgjigjen që po e pretë, njerës të dëshmum, është një asigurët, këtu se njerës të dëshmum kanë me vazhduhe. Se nëse ja mërmendja dikush se mundet me vazhdu në turnoje, po kjo është pun... Ju kuptoj shumë mirë, vetë fakti apo vetë fjalla fondi humanitarë, thotë shumë qka, për mu e shumë e qartë, mirë, po kjo ishte vetëm se një pytje ashtu kureshtare të thëmë drejten. Unë qka dashta me thonë, aty do thotë, ata antartë, kryesisë që kanë shpregat i shmërien, me vazhdu punën, ata që mendojnë se mundën ala me dhonën në këtë aspekt, dhe shka, na jemi konsultu, ju kemi lutë disave që kanë di vetën pak se janë lodhë që duhet me vazhdu dhe me i bindën, po kur të janë e shkallu nëse ka ambicje dikush prej anësh me arë, që donë më kyqën, që donë me vazhdu me neve, na një kosisht jemi të punu edhe me ri për tri pak, se sa do këdoj kemi bo do vite disa, që ata që kanë energji ma shumë, ma treja, ma tri, din ma tepër, na u kyqën, kemi punu, ja kemi arrinë këtë aspekt, kemi ofru njerës tri, ambicioz edhe do tëtë me aftësi, materiale dhe personale dhe personale dhe në shpresojmë shumë se kemi me pas sukses, kemi me arritë që lime e tonë. Fondi humanitar do thot ju i kini edhe rendin e ditës e kini caktum i cili do të mbahet me 3.4.2016, do thot është në rend të ditës e raporti i punës. Në basë ndaj vjen raporti financiar, zgjedhja e kryesisë, zgjedhja e kryetarit, të ndryshme statutare dhe të ndryshme
pyetje dhe propozime. Do të ndalemi te pika e parë, raporti punës. Do të sa jeni të kënaqur me këtë punën që deri tash e keni arritën? Po, sa i përket punës deri tash, ku e pëcekja të pika parë, unë personalisht, me gjithë këtë staf që jena këtu, me dhe të që mi knaqën, edhe priti të vazhdojmë me këtë tempo. Se deri shtash, na a kina dërshmu vetën, jo vetëm se na, po edhe populata që është e diaspora në Zvicër, po edhe vendorët që janë atje. Duhet një falimderim i posaçëm për vendorët që janë atje, se edhe ata e kanë dhonë kontributin e vetë, në farë kushte na e dim se prej ka të vim, ku kena li, ku e na rritën, edhe si jonë ata. Kurse e jonja këtu që jetojmë përëndim për gjësi, Zvicër, Gjermani, Austrisi, si pikrishu një kom këto sësynime, na di se pak puna jonë është ma e letë. Se normal që gjdo kush prej neve i ka të ardhunat mujore, 27, 28, i vjen dishka. Po ata njerëz, e kanë shpirtin e madhatje. Shumë e qartë. Shpirtin e madhatje, nëse më leje u hëtë këto, për më motivu, na motivim kena, si kolektiv, se kjo punë është punë kolektive, së është punë individuali këto që i bëhet, në fondë, se këtu jena 13 antarë. Unë nëse më lejot një rast të përmendi, kur 2013, kur e kena pas konkursin e hapër 2013, kur ka arë një plak me 72 ose 3 vite atëherë ka qenë, logaritë edhe 3 vite, 72. Edhe na ku jetojmë Buenos Aires, ai kishte marrë 10.000 dinar penzi, pe logaritë 100 franga. Do të për i bionokët ai. I Buenos Aires, po i ka marrë 10.000 dinar penzion, edhe 100 franga, adi kështu për barazimin, për peshën. Edhe kur erë dhe ati, ku e kena na selijën tonë, zyrën, ku e kena në Buenos, ta shikjo, unë këmë dhe gju për aksionin e juve, unë qepja jap juve 5.000 dinar, për me ndërtu këtë shtëpia, a 5.000 për veti, pindali, për barna. Edhe kjo, si më thonë, po të ma kishtë edhe onat komunë krejt, mos kishtë e mund më marrë ma mirë se ajo fjalë. Edhe aj e kalon një vepër edhe një shembul, ku edhe prap ka vazhdu, mos të humbi kohën. Po, ka emra i njeri, është mirë dhe ti dhjetë emri? Po, është mirë, ajo është Musa Adili. Musa Adili nga Tërnovci është. Nga Tërnovci. Pak më erët e përmendët zyrën në Bujanovcë. Po. Ta shpara se të kaloj në pikën e dytë, mështë i ikim edhe kësajnë, që shikuzë mështë i mbesim borqë, ku jonë edhe pikat tjera që ju i keni atje, do të fondi humanitar i Kosovës lindore, do të kjo ka bëjme tri komunat atje, Preshe, Bujanovë dhe Medveç. A keni në gjithdoj qytetën nga një... Po edhe në Presheve kena zyren, që funksion është funksionale, funksionon, rruga është Abdulla Krashnica, Qemalsheu, po. Qemalsheu funksionon edhe plus i kina koordinator të atjene. Shumë një. E kina koordinatorin për Preshev edhe për Bujanoc. Po, edhe për Medveç? Edhe në Medveç e kina koordinator. Oshtë edhe zyrja në Medveç? Jo, zyrja, jo, Medveç në kosht, po, vepron koordinatori atje. Do thot koordinatori vetëm se është në teren, ashtu? Po. Ishë ndëllidh pak se për informata, pak ma për opinionin, puna e zyrave atje, na si fond jemi të registrum edhe në Preshev, egzistojmë në zyrën ku e kemi të fondit rruga Qemalsheu, apo në Lapinës që që njofim në atje, e kemi zyrën, e kemi për një familje atje që jeton, edhe e kemi pas në disponim të në kohën pa... pa qera, pa hargjime, dhe kontributi atyune ka qenën, e kam pas mundësin, e kam shumësyrën, do të nuk jemi në që paguim e jadja roga, apo qera aja, si kur disa shoshata qera, si luksin e kanë, por nëse kemi atë luks, në nuk kemi pare për me dhonë qera aja edhe roga. Njerës kam bo punë vullnetare, ju kanë kompenzu hargjimet personale që a i kam pasën, se kam pasë angazhimet maj, për pësë të dyshpia, di se sa duhet me ecë atje, 24 orë me qenën në lidhje, se njërës të taon kanë kërkesat atashme. Bujanoc ka funkcionu, kemi pasë një gjallë, kemi një gjallë shumë të kfjellë, shumë taftë, që shumë në ka... Human. Po, human, pa qenë human nuk ka mujtë me pasë punë me neve, në Medveç e kemi pas Femi Bejën, është indikin
si emën atje tena, ka qenë në kuvend komunal në Medvegjë Bajegi gjatë, njeri shumë me autoritet, shumë në ka hynë punë, shumë me punë në ka kry, do të të pa mbështetjen e tyre na do ta kishim. Po ky djali në Vianov që përmendet shumë human si e ka emrin ai? Selman Bektashi. Selman Bektashi. Megjithëse ju disa pika i preket të kësaj pikës dytë ishte raporti financiar. Po. Unë te raporti financiar do të isha ndërlidh sa vështirë e keni që ti të boni këto materiale nga jashtë, sepse ma mërëmindje do thot pjesa ma e madhe dërmuse është nga jashtë që një në vejtën për shtëpit, në ndërtimin e shtëpive atje. Sa e keni fështirë këtu të koordinoni apo të caktoni ato vendet ku më lidhen këto thola? Mjete. Mjete, pa. Krejt një, po... Lirisht, po une... Po ju një zbashku, po. Po filloj edhe ameti e plëcon e vazhdon, unë shasë se këmë thonë unë. Unë në fakt pytjet të javëbëj, për ju shqyqoj të dyve, ju i dini ato... Po, për na imi të koordinumë, se kemi bo aktivitetin non-stop, edhe atje dhe këtu zbashku, edhe Gjelali që nuk është në këtëra, dhe më thonë kjo treshe, se cilë aktivitet u boj, përbashtë edhe për ata një tjetëri, ne kemi shumë let me plëcu, ati ku kemi ndoj lëshim. Ajo shë është më më rëndësi të na drejtus të fondit në përgjësi, kemi pas prej fillim, kemi kushtu shumë rëndësi besu shmëris. Na të jemi të besu shumë, jemi të besu shumë, po edhe besimi duhet me qenë ndërsjel, nëse unë kërkoj ndimi, relacionit duhet me funksionu, duhet më koni ndërsjel. Shumë i kemi kushtu rëndësi edhe ka funksionu edhe shumë normali, shumë i logikshme me funksionu, nuk kemi dështu, nuk kemi mashtru, pa mërë parasysh se njerës mundohen me deviju gjanat, po faktet flasim për veti, cifrat flasim për veti, në qoftë kjo shtëpi që e ndërtu, apo këto cifra tjera që në këtë raportin shapo aludon, që unë në jom i gatshëm në detaj edhe qa do koftë me ju përgjigjë, do thotë ajo është relacioni i besu shmëris, atënve që i kërkojmë në, për qka po i kërkojmë, edhe i joni do thotë anasjeltës, i ndërsjel, besu shmëria i ndërsjel. Po, ne do t'jemi si media dhe në kuvend, ku do të apërcjelim edhe për safrët, ju me sigurin ndoshta dhe në detaje do t'i paraqitni komplet këto dhana. Ne do t'i apërcjelim atje dhe me sigurin edhe radio televizionit Siri Blu për edhe shikuzve ton edhe tuaj, nuk do t'i mbesim borsh sa i përket kësaj pike. Tani pytja tjetër shtrot sa jeni të koordinum ju ekipi më brenda. A keni probleme, a keni pas probleme, është mirë që këto gjana ti... Unë dhe të pysë direkt kryetarin. Që kjo, bashkë e prej këtë temën ku duhet. Të na është një atmosfere punës që na gëzohëmi kur të adim kur kena takim me zveti edhe kur kena mbledhje. Harmonizimi është mirëkuptimin kulminacion. Edhe kështu që sinqerisht për thomë edhe ato me plot shpirtin që ti shakon po edhe është e kisha ma mirë kështë e kjene më ditë, e kene një gatishmerim me zveti, e kena një besim me zveti, edhe vetëm se kjo ka funksionu të na. Edhe në tarshmën, prap i njëti ritëm ka me vazhdu. Se shqyqo, gjithë shka mund me ndohë, po nuk ka ma mirë se kur thret dikush, ku pak ma herët të e shtrove pyqën, se që shpiku të tardhën që pu komunikohë, po. Këto shumë, të ne ka qenë problemi dërsa kina marë aksioni, kur kina fillu. Aksionin kina fillu, kina marë vendime, kretë, edhe shtash puna jënë u dugë në teren, se puna fletë vetë. Po, edhe shtash njerës, edhe sekretari, vetë thirin me telefon, sot puta komi e marë më shembol solotur në jena, sot ose e marë më shembol në cyri. Edhe thot, personi x, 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 e mështë i përmendit e s'ka nevoj, thot, unë edhe roj shumën, për shembol me 8.000 euro, me 15.000, kam e 20.000, për këtë rast për shpise. Dhe me thonë, të na u fitu besimi, edhe a kina vërtetu këtë besim, shtu me punën që e kina bo me një seriositet madhë, me një sinceritet madhë, me një real, si më thonë kështu, me një shpirt pastër, edhe
për ato kanë popullata, edhe këtu të them, edhe atje kanë besim. Po, sa jemi këtu të raporti financiar, nga vinë këto financat e kjo? Tash, pyetja është tjetra, mbani tubime, apo i njoftoni njerëzit përmes telefonave, apo ju qoni ftesa, apo si është komunikimi më i afërt cilët ju e bëni me një bashkëdhëtar këtu? Shqyo, na kina pas edhe komunikime, kina pas edhe tubime, kina pas edhe galambramje. Po kretë kam kësur. Edhe njerës në bas galambramje, kur kanë dëgju, se kush është ki fond, edhe njerës ka njerës që vetë në thirë. Njerës thrasin, për shumë, du të takime pas me juve si kryesi e fondit, edhe si zakonisht, na kur shkojmë takime, shkojmë 2 ose 3 varët, se që shikina koha që shna premë tonë, se shqyo, ne këtë pun e bojmë vesë për bamirësi. Kjo punë që e bojmë na, pikës pari dush t'jesh besimtar, t'jesh komptar, edhe atëre je humanitar. Kjo është tanje e jemi që unë e përdori, po dhe me këto, të na ka funksionu gjithere transparentjena. Pa marë parasysh, se ndë qënë... Jo në tavolin. Po, në tavolin, këto duken, sinceriteti, dhe me thonë, mu... Unë thash edhe marit, gëzohem kur e kina mbledhen ora 14 nesër, ose pas nesër dila që të vjera këtu, edhe në aty, lesa bisedojmë, koordinomi, po si cili ka ato me nëmët e veta, edhe gjithë kush për fondit, sa ka mundësi, ato obligime që e merë, edhe ato i krynë. Fondi humanitari Kosovës të ndore, ku e ka zyrën këtu në Zvicër, ku gjindët, apo ka një adresë? Po që për ato sekretari është... Dhe të drejtomi pra zëtë ju merit. Selia e fondit humanitar për Kosovë lindore, këtu në Zvicër, Selin e ka në Colikon, se aty duhet, si në basë regullave, kur të registro, duhet me basë ligjit, më konë një njeri juridikë. Dhe në këtë rast, është dashtën me marë, na kemi pasën, Fondi Humanitari Kosovës Lindore të cëri, por një adres duhet, të thot adres pikrisht. Edhe këtu, atëre kryesia e fondit ka marë e ka përkra mendimin tem se si sekretar mirë me ato levizet, shkrimet ndekëndej, kam pa të arsyshme se në tjetë në Solikon aty ku edhe unë bërnoj edhe është e registrum se lija e fondit në Colikon, por na kemi një zyre faktikisht në Koblenz, zyret fondit, që mbledhet e tona në shumicën e rastëve i majmë aty, po ne levizim, varse pasi që aktivitetin e kemi në Kezvitrën atëre, e përdorim, shkojmë e Repshtajna që e kemi antarë të e kryesis, shkojmë në kanton të Aravus, në Bazel të... Do të të levizim, nuk e kemi problem për mbajtjen e mbledhjeve, këtu e kemi arkivën tonë në Koblenz, si zyrë e fondit humanitar, se lija e fondit është në Colikon, Zyrit. Atëre ju, si kryesie fondit humanitar, i boni këto planet vjetore, shembol vitin e arshëm, kur do t'i mbani a gala, apo takime me bashkëdhëtarë, dhe të këto i caktoni regullisht? Apo i kini këto veç në plan në të regulorin vetë fondit? Jo, në regulore, jo, kjo nuk është diçka planifikume, që na kemi planifiku se në këtë ras do të majmë këtë galambramje, kërë kemi bo projektin për dërtimin e 100 shtëpive, aty vetëm se kemi paraqit në Preshev për herë parë projektin, ku i kemi thirë krejt organizmat politike, jo politike, fetare, kulturore, kanë marë pjesë e kemi prezentu, e kemi shpalos në projektin tonë, edhe kemi gjetë atë shumë përkraje që përmendi Ameti, në proporcioni i pjesëmarjes në projektin tonë, do të thotë sa kanë marë pjesë bashkëdhëtar nga Zvicra, me po aqë shumë të holash, apo të mira materiale kanë marë pjesë edhe vendarë, vendorë të jadje, do të tërë dishka që duhet më theksue, se nuk kanë dimu veç bashkëdhëtarë tonë në Zvicër, në Gjermonia, po gjithandej, po
edhe vendat. Proporcion, atë po atë që kanë marë pjesë që orë dishka për më theksu se cëllën herë. Edhe na nuk hezitojmë me theksu këtë punë. Se orë dishka që se kemi pritë, se kemi ditë se ka gëtë shmëri, atë që të madhe atje. Po gjithë kjo ku ma herët pyte, është ajo se sa do kudo na drejtus të këti fondit, se cili e ka kanë jemën post personal edhe familjar, një rrëdhë familjar që dikush i beson atje, po frenat e ajo besushmeria, dikush beson se në ditën e sotit nuk e qelë që shtojmë na me t'i dhonë, hajë se ti po më kërkom, po t'i japë 20.000 frank apo euro. Po është dikun beson, dikun dje dëshmu si organizme na, po besojnë këto 18 vjetë që funksionojmë, jemi dëshmu. Dhe për ato është suksesi këtu ku është. E kemi datën kur është formue, përmendet pak më herët 18 vite, kur është formue Fondi Humanitar i Kosovës Lindore? Fondi Humanitar... Edhe në cilin vend është formue, edhe nga kush? Mundësisht kjo tjetë për shikuesit me siguri do t'ju intereson të shumë. Pa tjetër, pa tjetër. Këtu në ndoshta në angushton pak, Ahmet Bektashi, kryetari tashëm, është që 3 vite aktiv, do më thonë pak për afilimit projektit madhorna që e kemi. Unë e jom pak ma heret, por me data asine, jo, nuk e kom problem, unë problem e kom vetëm se atë, po në vitin 1997 është formu fondi, të e pa se ka marrë kaje gjithë situata politike që ka qenë atëherë në sondimin, po thëmë ashtu, atjetëna, edhe kemi po se është organizu gjithandej bashkon bastan për në Kosovë, për Maqedoni, po për rrethin tonë e agje nuk ka pas organizma. Janë thirë dikushin e mëntasaj, po veprimtaris ka pas. Edhe aty ka lind ideja e bashkëtetarve tanë që dihën, njihën, se duhet më organizu se edhe na duhet më përgaditën për një për një situatë tilë, pa. Po, pikrisht ishte edhe pytja, sepse shikuesve edhe gjithve ju intereson të din vërtet cakt, sepse anashkalimet, apo keq përdorimet ka ndodhen gjithë kund. Unë i përstitje dhe shikuesit edhe nga ana e ime personale, po dhe nga ekipira dhe televizionit Syri Blu, i sugjeroj edhe i garantoj se jonë vërtet në një adres të duhur, është arsyeja se i njofë personalisht dë gjithë nga Fondi Humanitar i Kosovës Lindore dhe mos ngurrojnë, të bashkohen edhe të ndihmojmë sa ma shumë edhe në rrugën ma drejtë. Si mundet një bashk vendas të kontriboj shemull në Fondin Humanitar të Kosovës Lindore? Ka gjirë logari, adresën e cekum, edhe me si uri keni ndoshtë edhe vefaqet tuaj. Fondi Humanitar i Kosovës Lindore, që një ku gjatë ka website-in e vetë, www.fondihumanitar.ch.com, aty janë informatet, me gjithse nuk është shumë aktuale, qëtash është puna se ne kemi qenë shumë në ofenzim, shumë në aktivitet, por është funksionale. E kemi janë shkëllu, po informatet kryesore për atë që adonë mu informu janë aty, po sot po funksionë më te për në vefaqen e Facebookit, që po shumë aktuale dhe shumë aty keni kret veprimtarin. Po në Facebook, ku mundën më ju gjithë? Edhe në Facebook, Fondi Humanitar i Kosovës Lindore për Preshe Bujanoc Medveç, edhe kret informatet ke veprimtaria aty jonë, është një pasqyrë vërtet reale e jona. Zotë Ahmet Bektashi, pytja radhës edhe fundit që i përket raportit financiar të tjetë kjo. Në redaksin e Radio Televizionit Syri Blu ne kemi bo pare një dy mujve një raport rreth nga Zvica ju init lirum edhe nga taksat e bugjetit që ju im ledhni për ndërtimin e këtë nëveshtëpive. Sa është e vërtet kjo? Po, kjo pikrisht, kjo e kina pasë dhe një ditë gëzimi, a ditë e kjo ka qenë mëzgabosha me 21 janarë në duku, që?
që shtu e di, edhe na jena të lirum, do me thonë, ata që bojnë pagesën për fondin humanitar, ata janë të lirum prej shtojeri të. Do shtë të ndërlidhë në këtu se këtë punën e pagesës, na e kemi parashtrue, ishim të raporti financiarë. Në Zvicër nuk mund me funksionu edhe mos më konën në administrati rrëllët. Ne komplet që një vit e tepër, une kam pas, thomë shtu, në thojza një luft me këta shtojëramtit, tatimeve tentit për tatime të kanton Syrijit, po u koni një luft e mundepshme, po në fund ja kemi dalë se në e bojmë një aktivitet human edhe përfitime personale s'ka, do thotë këto kretat të ardhëna, qim lidhen, këto jonë, do më thonë, investohen për të miren, për qëllimin e caktum. Edhe në bas ligjit zvistran, këto duhet mu liruhe. Edhe i kemi bo kërkeset, kemi pas këshila me jurist ndryshum, njerës tanë, po edhe këmgullësia ashtu e jonja, në këtë aspekt, edhe në fund ja dullum, krejt që ka kanë lypë dokumentacionin, edhe për ata skeptik se kanë mindu se kanë vjell Adnani, vjell Gjelali, vjell Ameti, nuk ka, në fund humanitar një është e sigur, ati s'ka për me vjell, s'ka për me marë, ati vështë duhet me dhonë, edhe vështë duhet me punu. A është e mundimshme kjo punë? Po, e mundimshme, po, qëtësi shpirtnore, dikush gjenë varët, dikush shkonë, ato rritet fetare i bon kujt akon me shku, neve të besimit caktu musliman në këtë rast, din vendi ku duhet me shku, se cili qetësohet aty, unë deri sot nuk unë pas nevoj për qetësim shpirtnor qeter, po jam qetësu me këtë aktivitet që e bojmë, dhe të e pas se qka jemi të bojmë. Si mbrin bugjeti, do thot, te aji, i cili është duke ndërtu shtëpijen atje. Jënë parët që i për ndorë, apo jënë firmët cilët ju merini për ndërtimin atë nëve shtëpive, keni numrat gjirologarijet, do thotë gjdo gja etës për mes gjirologarijes. Jo, këtë aspekt, jo. Edhe njerë për ndërlidhë namet, ku i përmeta organ. Këtë pytje e kom që shikuesi, vërtet tjetë sa ma afer juve, qëllimet e mija jënë dhe të të këtime pytjeve që tjenë vërtet shumë qartë. Konkrete. Pikrisht. Kure kemi njësë në akcionin, kemi formu një komision. Në më thonë projektin, kemi thirë publikisht për dima, për me ndërtu, për me realizu projektin tonë, edhe kemi formu një komision mbrenda për brenda të kryesis, edhe ajë komision ka shku atje në vend gjarjes, dhe më thonë ka hes terenin prej Miratoce deri fshatin e fundit në Medveq, kanë hec krejt aplikus që kemi pas dikun 250 apo 210 aplikime, edhe prej atyne u dash me përzjedhën. Na nuk i kemi përzjedhë për një herë 100 familje që do t'im ndërtojnë shpit, po kemi prasë sa kemi pas mjetë. Edhe aty përshqimbol në këtë rast Ameti ka qenë një ndër ata që ka qenë komision me Gjelalin edhe Dul Krasniqi për Medveqen, me koordinator të anë e jatëgje, me në bashkëpunim me të bashkësive lokale, asë në Ameti ka qenë teren, ma mirë ndoshtë të vazhdojnë. Po, po, bashkë pikrisht është e kjo tema ku këna bo një farbujet madhe në to kora. Këtu e këna formu se të sekretari komisionet, unë kam qenë koordinator në kërjetar në to kora, edhe koordinator me odheqë projekte në komunës Bëjanovës. Kurse shkërjetari ka qenë për të Preshevës, ma vonë në qatë to kora edhe e angazhum koordinatorin që e kishmi antarë Dul Krasnikin për Medvegjë. Dhe më thonë tre. Edhe në të okona në kina marë në vendim konkursi ka fillu, ka qeni hapur për një nëndori, dherë me ka 50 orë. Edhe për ato kohëna të të flasim, në të okona tëre kina pas një 84 kërkesa për komunës Bojanovësit, një 101 kanë qenë për Preshevës, se 101 edhe 27 kërkesa kanë qenë për komunës Medvegjës.
ku në ato kohë në ditë dimërore që ka qenë për një 10 ditë sa kena qenë të shtëpi, atje shtëpit, unë i kom vizitua të shtëpia. Dhe me thonë ka pasën, për 81-ve, aksioni ka qenë total për 100 shtëpi. A na për momentin sot që jena këtu i kina 250 kërkesa, pa, dyfisht e ma tepër. Unë edhe dikund kam thonë që a i vend nuk ka në, a i ka në nevon një për 100 shtëpi, po ka dhe për 500 shtëpi. Edhe kështu të na kina bashkëve prim kina qenë me kryetart e bashkësive lokale të ati fshatrave, të ati komunave. Unë personisht kam qenë në komunën të e mati, ku i kam vizitu me kryetarën e bashkësive lokale që shkojnë edhe ka 2-3 vetë. Ata i kam pas 5 raste për një shpi, ose 10 e marrë, më shemë, si dushti, po, pa. Edhe i kina vizitua të shpia. Unë i këm këshira to, shenimet. Edhe jeni përcaktue, pa, jena përcaktue, cili ka nevoj më shumë, apo më pak. Ka prezentu në bledhet, kërësit. Ka prezentu në bledhet, dhe, shqyto, atëre, kryetarë i vërstive lokale i kina thonë kështu. Nëse janë 10 raste në këtë fshat, për shpia që lipin, ti dush me zgjedh rastin më të keq. Ti je një fat atë fshat, sa i fshat nështë i ka 3.000 banor, ose mujti një 3.000 banor, po, edhe kështu ka funksionu edhe me të vërtet deri shtash këna qatë veprim, ku për këti gjithë shtëpive, unë personesh për veti, mujë më thonë që përmi në të dhe të sa shtëpia i kumë vizitu ato edhe me shenime, me kërë ku i kumë dhanat, edhe ka raste që së mund të përmendi se është raste shumë janë dhimshme, të mundimshme, të randa janë ato raste, po se të shofe masa ose televizioni ku jetot ato fmi, ato popoja që me të vërtet është e mjerim. Po ju e përmendët se vërtet atje ka nevoj shumë atje, për të bon mundësia kuptohet, kjo është edhe për lëvdat, edhe për ju si vërtet një fond, një grup njerëzish, kjo është një falimderi më madh, ku i bëni ju ditë falas. Thjesht nuk e bon këtë se cili, është vërtet angazhimi madh. Unë e kisha kalue tash edhe të pika tjetër është zgjedhja kryesis. Ju me siguri këto i keni para përgadit, a do të ketë ndryshim shemull nga kryesia e mahershme, apo vazhdon prapë njëjta? Do të mundohemi, nasi edhe njëherë këthime në këtë tem, une prita të folim pak për raportin financiarë, se po më duke të masa është shumë e... Ne mundemi të këthehemi? Po, po i përgjigjem pyqës këto. Si mbas përvojës, une jam aktiv, shkakoj punës që e bëj këtu në Zicër, më detyron pak me qenë aktiv edhe në shoqata, këtu vendore të Zvicrës, që jonë shumë funksionale, Zvicra njëfët si një vend i shoqateve, edhe ju munduat praktikën e këtënve me marë të mirat me i marën edhe me shtim funksion këtu të përneve të fondi. Edhe o shumë normalje se një organizm që funksionon nuk i nevoj me ndërprejë. E mira, ma mirë që mund muja bo antarve të kryesis të fondit, është, me thonë, atë shka të rrese bolke, unë e përvashdaj. Kutë ma gjesh një njeri, të më thoje, Adnan, që këtë punë, tisha e të e bu, unë e bëj ma mirë. Shumë e qef, edhe do tisha, unë do të mbes, unë personalisht të njetën me fondin, për fondin, nuk është më rëndësia kompost, a jom në kërësi, apo jom vesh një antar i thesh që e paguj një antarësi 50 franga, pa kërfar detyrimi vullnetarisht. Atëre pra, në me dëshirën të andë, une nuk deshta juve t'ju ngarkoj ma shumë, për atërës ju e kalovë dhe në pikën tjetër. Tash une, atëre, në bazi po insistoni, une këthejem prapë në pikën tjetër. Sa jenë të knaqën me financimin ku bashka dhe tartë këtu japin, në përëndim e këm fjallën? A paguin jënë antarë të regullët si duhet të ju ndimojnë atë juve? Në forma ndryshme. Forma klasike, me qenë antarë, apo antarësi, une nuk jom pjetari formës klasike. Heqë, këm pas konflikt non-stop, si jom kyqën drejt për drejt në kryesi të fondit, se nuk është, që nuk e praktikojnë, une njësë,
marr shumë shembuj prej këtu në këtu, ku në këtë shtetë ku jetojmë, se për atë funksionon kjo shtetë, se jonë praktikë shumë. Edhe në fond, ju mundu, për mu e ka rëndësien një njeri që një herë e ka dhonë i frangë në fond, edhe ajë që jep regullisht. Normal ajë që jep regullisht antarësien që shështë e përcaktume me statutin atë që e kemi, ajë është i regullt, po edhe ajë qëtëri është antari kërësit, se atë që ka pas mundësim për atë moment kër e ka dhonë. Nuk i ditë ndoshta e përmisohë gjendja edhe... Do thonë, na kemi formën klasike të antarësis, kemi antarët e regullt, kemi njerë që i përgjigjen thirjeve tona, kofshin ato sezonale që i bojmë, që i kemi bojt deri para projekte, do më thonë, kemi pas na imi kondim për mujnë e solidaritetin në nëntorë, gjdo vit, kemi pas bursat për student që gjdo vit... Mbi 10 vjetë i kemi, mbi 100 student i kemi financuë, të më thonë në format ndryshme, po në basë thirjeve, qëtash në basë thirjeve të akcionit. Edhe aktiviteti i antarëve të kryesisë, në për shoqata, klube, gjamia, aty ku funksionon shqiptarët më shkurt. Shqiptarët më shkurt. Duke mos i janë shkalu, në kone fundit jemi të mundu burime tjera, pasi që kemi privilegjin qëtash lirun prej tatimit edhe të regjistrum këtu si fond në Zvicër, kemi mundësin drejt për drejt organizatëve të mëdha që i kanë fondet apo stafat, ku fatmirësisht edhe na kontribuojmë aty me dëshira apo pa dëshirë, një përqindja e joni a shkon aty edhe përshka më së më shvizu drejten, ma si je legjitim me kërkundimin aty. Na drejtim për momentin jemi të punu shumët madhe, po sa në përgjigjen, sa kemi sukses, ajo shifët në vazhdim. Une jemi bindun se në rase vërtet, pak edhe në publik, kështu une do të mundohemi ne si media, si një loj institucioni, tjeni edhe tjemi zbashku, ma mërmendja se ndryshen, një përqindje ndoshtë dhe tjetë ma e madhe. A keni hala dishka përçtu rrëth kësaj pike, pra? Më skalojmë të tjetra para se... Në këtë pikë, une kisha thonë edhe një shkurt, do të tëtë, njerëst nga lëmbramin që kemi pasë RTK, që ka qëndëm të dy orë drejt për drejt në RTK, në u ka thonë mundësia me shpalos në programin tonë, me bo thirjen në barkomtare, kemi pas fatkeqësisht aty disa premtime qesharake, që di unë e ka thirë njeri, pianec ka thirën, boj, diqka, ka bo thirën se po dhurën një milion, qetri ka thonën, ti shty qertë, unë po i jap 300.000 euro, ato fatkeqësisht për neve, kanë qenë në premtime boshe, njës jo serios, i kemi identifiku, kanë qenë jo serioze. Këta qertë, kryesisht, premtimet që janë realizu, kemi disa premtime që do të thotë mëdhaja, deri në ditën e sotit kemi dy raste që nuk janë realizu alo përshka që njeri në atë moment kër e ka premtu një shtëpi për shembol, ka pas kushtet, ka mendu se mund me realizu, apo ndërko puna bizneset është interesant, ndërko nuk ka përkesu gjendja, po deri sot nuk ka mujtë me realizu, kemi dy raste, do të thotë po flasim për një shtëpi, apo të shtëpi janë këtë rast, nuk ka mujtë me realizu, në shpresojmë se në të ardhme, dërsa të përmbyllët aksioni, e gjenë mundësirë me realizu, për ndryshe, kjo është diqka vullnetare, në smujmi me detyru. Kur jeni të Gala Center, shemëllë, Gala Show, që ishte në RTK, sa ka qenë atë natë, sa shumë ka qenë e premtume, edhe nga jo shumë, sa përqind është realizue? Êshtë e madhe, se di... Shumë nëse logarisim edhe 4 milion, që në dhe ato 340.000 euro prej Bosnë, shqiptarët Bosnëve që në premtue, aty do të thotë as 10% nuk është realizue. As 10%? Jo. Unë dashtë, ku dashtë të raporti financiar? Na i kemi cifrat, nuk kemi nevojë më shef, unë qëllimisht e përmenda, premtimet i përmenda, premtimet kanë qenë premtimet, po janë realizu edhe janë dokumente që nuk mund më shef këtu,
s'kemi nevoj, na s'kemi nevoj me mshe, po dhe s'mun me mshe. Mi po i keni me adresa ato cilët kanë premtuar, apo? Jon të identifikum, po. Po, na kemi po, ndërkohë kemi po atërsushme, nuk ka nevoj mu marrë me ata, me hargju energjin mu marrë me ta, se kemi punë matë në aja. Na i kemi cifrat, do tëtë akcionit tonë, këtu, në përmjet kontës në Zvicrës, kanë hi dykund 300.000 frank. 300.000, pa. Pa. Puna që është bot deri sot, mi cifra në basë projekte që e kemi, projektu si Butrinti në Bujanoc, një firmë arkitektur, kostoja një shtëpije, e kësa shtëpije të objekteve, në që e ndërtojmë, është dikun 17.500 euro, kur e bon atë logarien, del dikund është investu afer 1 milion euro jetje. Që shkemi mujtë, nami 300.000 frank që në kanë hinë konto me punue për 1 milion. Ajo është do tëtë, ajo punë edhe, do më thonë, angazhimi i jonë, angazhimi i atyne atje kuj përmenda, ata kanë bëmë sa në këtu në Zvicër, po edhe kemi degën që nuk duhet të nashkaluhe që degën në Austrinë Lindë, që jonë një shtyllë shumë e fort për neve, në avë kanë bashkan gjitë me Vullnet, ata neve në kanë kërku, në avë kanë bashkan gjitë, edhe me të vërtet kanë bo një punë të madhe. Në thotë, mendimin e vendorve, mendimin e degës, në këtë rast që është shumë aktive në Lindë të Austrisë, punën tonë këtu në Zvicër, edhe shqiptarë gjithandej, pa marë parasysh këtu kanë dhonë shqiptarë nga gjitha troje. Nuk duhet mu vequs, se me të vërtet ka qenë një akcion, ne e kemi logarit projekt në barëkomtar, po dhe akcionin a ka dalë në barëkomtar, se kanë marë pjesë gjithandej shqiptarë. A do të keni prap edhe një kështu këtë vit? Keni në plan përshmoni? Ideja është ne burime tjera me ly, po ndërko kryesia re do thot që do delë sot një javë, në bledhën e parë duhet mi përcaktu prioritetet edhe orientimin vepruve, edhe aty përcaktomi. Besoj se ka gjasa që do të ketë. Po në formën tjetër, jo të pavme të bërështash. Po, përdo në dhe kryetari edhe pak... Po, pak saj përket të tardurave, ne i kina pas edhe dy galambramje. Me thonë, dy galambra, mini gala mu i t'i qujtë. Mini gala, pa? Mini gala, jo galambra, pa mini gala. Preshevë, bërë. Me 31 janar 2014, se kena pasë Preshevë. Po, Preshevë. Kurse me mini galën me një shkurt, 2014, e kena pasë në Bujanos të hotel Rozafa. Edhe unë personalisht vipja të vendit, ku dishkam ka habit mu edhe më ka gëzu shumë që ka qenë një ndër, edhe shtypi ka shkujtë në atëko që mini gala ma me sukses, edhe këtu këmë dëgju fjallë. Ku natë mini galë, natë takim ku kena qenë, atë i ka qenë biznismen, vendor, Bujanocit, Preshevës, Luginës, edhe ati që ka jenë premtu, që ato premtima të kreqen me kamera, me shenime e kina, edhe jenë realizu, kur kush nuk ju, nuk e ka refuzu. Do të 100%. 100%, po, shikjo. Pas asaj mini gale, me 5 muajt mars, të njëjtit vit 2014, une, ish kryetari, sekretari, kina qenë në shpi, në të trojtë e tona, për dy dyta që shtu, kina shpërda këtëra, edhe në Bujanos të hotel Rozova, prap të njëti vend, ati i kina bo logaritë i pre orës, që shtu ka 11, ka qenë deri 4, 70 kontrata. Une që shtu, këto i kina të shenume, të evidentume, edhe unë personalisht, i falimdora se populate atje, shtu sinqerish, me shpirt, se qatër shë i kam premtu, i kam realizu, deri shtash. Edhe këtja kombor që në thonë, asaj popullata që, pushimet që i bojmë, verore, ose dimërore, ose në përmes oshtës, gjithë hera ta njerë që më takoj, që i kina pasën për galambramje, amet, ose bazdikush, të tha, mos në haroni për rastet tjera. Për herën tjera. Për herën tjera. Edhe kjo më jep kurajo se, me dëvërtet, fondi humanitarë, e ka një shpinë të fort, e ka një boas të fort, e ka një sinceritet, e ka një realitet madhë, e ka një besim komplet fuqishëm ku Adnani e përmendi, Butrinti, era parë që i kena marë vendimit me rushpijet, ka qenë
edhe ai ka dhuru unë këtu smart holla për humanizë, po e njëhtë edhe hotel Rozafa, ka bërë kështu që unë komplet jam i knaqën me atë popullat, edhe këtu, po edhe atë që e jonë me dëvërtet, është knaqësi me punu me ata njerës. është knaqësi, thuet me punu me ata njerës, po është edhe knaqësi, ata njerës edhe kanë me këndë punojnë, do të se për juve është që shemëllat atë cilët e guptojnë qka do të thotë mërgimi, koha e lirë, koha për familje, koha për vetë vete, do të thotë është shumë fështirë, tja përkushtojsh atë kohë, shembull gjithë atynve, kur ndoshta edhe vetë vetën këtu ke qelojnë. Shqetjoni. Êshtë në pytje koha. Po, është pytje koha, une mujtë flasë për këtë të tepër, se unë kom shumë angazhime atje bashkë me sekretarin. Edhe ju, shash këtë tepër, është në revizionet, për dhe shkurtoni. Po, në pikat shkurta është mirë një tek. Po, po, pikat shkurta është kjo. Dita fillon atje ditët e dimri, do më në pinon dhe më ndjes, po. Unë, për shumë, i vetëm si vjetë kam qena qene në 10 orë, antarë të kanë qenën, edhe atë gjdo dhe ti këmë pas, për 13 dita shë kanë qenë shpi, unë i këmë pas ka 12 ose 13 orë punë. Se është knatësi kur të ftoj njerës, edhe ne, më zi njerës stojnë, ne jena qaqë tafërt me njerës, është knatësi, dojnë, të respektojnë, hajde ti të unë, hajde ti të unë, edhe është, edhe e bëni edhe punën për respekt. Jo, shikjo, punën e punën e bëjmë për respekt, po këshire, ne jena ndërtimtarë, Na, që kjo general, që është e fondit, unë këmë deklaru, e dhe sekretari, kur këmë marrë, unë këmë marrë me ndërtu këtë fond, jo me shkatru këtë fond. Edhe e kuptoj që pat kalumën e këti fondit, nuk arë më ri për këtë fond. Edhe kështashtu kanë funksionu deri këto momente, me punë, fizike, shëndet. Unë ju përgëzoj, edhe vërtet dhe zoti që zbashku, edhe suksese matë më dhajat kemi. Bashkarisht, unë thëmë gjithëherë, kjo është punë kolektive, nuk është punë individuale, kjo punë është e gjithë neve, edhe kolektiv, si kolektiv, na mund të funksionojmë, edhe mund të bëjmë hala shumë, punë tjera që e presin atë vend. Të kalojme të një pikë tjetër, pra. Urdhën. Ndryshime statutare. Keni në një ndryshime, une këtu e kalova një pikë që ndërlidhëm me këtë që bisedum dheri tashë. A do të ketë ndryshime statutare? Po, do të ketë ndryshime duhura, ndryshime, statuti jonë ka qenë vërtet kuvendin e fundit, disa njene i kemi ndryshue, që koha e ka dashtë, po që tashtë e kemi pa tërësyshme, kër kemi bo kërkesën për lirimin për nëntin e tatimeve, kemi hasë shumë pengese. Do më thonë që ka arën kundrështim njëna me tjetërën, edhe është dashtë me punun bazë statuteve që lejohën me dhonë leje për veprimtari këtu në Zicër. Edhe në atë aspekt është dashtë me bu, nëse dojmë na me punu si duhet, edhe më na pa dikur si kur një organizëm serios, atër është dashtë me bu këto. Këto ndryshime, po cilët do t'jenë këto ndryshime? Ka shumë. Ka shumë, po, ka shumë. Do me thonë, janë këshillat me jurist tanë, që i kemi po. Atërë me siguri, mbas kuvendit, do të kemi edhe njëta. Kemi edhe disa ndryshime, është mirë të edhe publiku t'ja paraqesin. Kuvendarve duhet, jo duhet atë duhet të aprovojnë kuvendarët ndryshime statutore, si raportin financiar duhet të aprovojnë, si punën tonë krejt. Pa, diskutim. Është... Kuvendi, organi kryesor të ne. Kuvendi e ka fjallin kryesore, po për në kuvend normal se dikush njëve në ka zgjedhë, në ka dhonë besimin edhe në për të miren atin e kuvendarve, u besoj se kemi vepru dhe do të veprojnë. Aty i kemi, do të të ceka, kemi ndryshime shumëta, statute, që përkohë kanë me përku me ligjin këtu në Zvicër, që mështë Vjen veprimtaria jonë ndeshë për në konflikt me ligjin këtu, se ne kemi në plan me funksionu shumë gjatë. Këm pas fatin që jemë mësafir me antartë kërësis qërë në Vatra në New York, dhe kërë kemi pa na ku e ka fillu Fanoli e Fajkonica me Vatrën, dhe ku jonë sot dhe krejta e punë që ka bo, na ka motivu neve atë shumë se du të bëjmë këtë fond për jetë ka me funksionë. E përmendët New York, unë
Keni edhe atje lidhje fondi humanitar? Po, janë ashkallum, do tëtë, kemi lidhje tona, i kemi njerës tona i atje, kemi hapë dyrt gjithandej me njerës tona atje, është puna largësia edhe njëherë me shkëm, për mërë parësysh se verën e kalume ish kryetari Gjelal Mehmeti me antarë Skender Destanin këtë rast kam pas me ekziston shoqata e Kosovës lindore New York. Edhe në nuk di, nuk kemi nevoj me, se në Shqiptar kemi qef me bo shumë partija, kemi qef shumë shoqata, nuk kemi nevoj në për një qëtër shoqat, kur veç funkcionon. Osh puna më koordinu, ne jemi në këtë rast, unë mendoj edhe besoj se ashtu është, jemi identik, jemi, kemi linjën tonë edhe se cili që është me linjën tonë bashkëpunimi. Shumë me vend. Po, është me vend njerës që janë strukturat që janë, gatishmëria e dy anshme, është për bashkëpunim, po është largësia, do më thonë shumë, shumë largësia madhe edhe punë më koordinu pak. Po është, fillimi është pak njerës të kemi, lidhët të kemi. Edhe atje, në Belgjikë po ashtu, nismë për në Gjermoni. Është më rëndësi komunikimi, lidhje sot pujën rjetët sociale, sa që më mërëndja shumë shumë letë pa. Po mendoj se në maksimum të i shvizu, duke mos e anashkallu edhe televizorën e ju, se kjo është një mundësi të nësodit, do thot, ju përbëni atë qka keni mundësi me bo. Edhe na, kur s'kemi kërku prej askujt, kur gjo ma te për sesar në ta, vetë në ta bënë aty ku ka mundësi. Dikush e ka lekun, dikush e ka televizionin, dikush e ka mundësi në qeter, edhe veç kështu mund me funksionu. Shumë vend. Për atë, edhe njëherë një falenderim, dështë nuk të provot, televizionit ju, që mundësin e dhonë, edhe me dalë nësa ma transparent. Ne do t'ju mbështesim, une këtë ja thëmë si cilit, ne si televizion jemi a partijak, a shoqata, apo diqka tjetër, ne imi të panvaru, ne do të mbështesim edhe mbështesim ati cili vërtet e bën punën në rrug edhe dhe drejt. Unë humanitare. Po ashtu është diqka, une para se të vite pika e fundit që do të arruj këtë fundit është në zgjedhja kryetarit, këtë do të lo për të fundit, më mërmindje se na i prekëm këto gjitha pika, do të është me tretin e të katërtit, edhe përshikuesit jetë, në ora 14 është në Colikon, është kuvendi fondit humanitar të Kosovës lindore, unë i lusë nemën televizionit, që sa ma shumë që tjeni prezentatit, do t'i ndimoni edhe fondit, do t'i ndimoni edhe poplit, po do t'i ndimoni edhe vetë vetës, do t'a keni në ndjenjë ndryshe shpirtërore mërendat e kjo. Zoti Bektashia, kini përçtu diqka rrëth gjithë këtyra që përmendum diqka, po lamë ndoshta anash, këtë pytje do t'ja bëjë dhe... Greta, jo, që kjo, këtu nuk mund përfshit aksioni e joni 52 shtëpive për sas gjatë emisioni, se kjo është tem e gjonë, që ka shumë për të folë, po personeshin atë knaqen me këto sende dhe rishtashë, ne du të vazhdoj me punën që e kena, unë mëjtë a thëmë një që ne si humanitar nuk gudzoj me thonë që i në lodhër. Humanizm nuk thuhët ashtu, do me thonë, ajë që i mire të humanizm, s'ka drejt me thonë që unë jëmë lodhë, na duhet me punu. Ne ju këmi vrejtë si televizion, ju i një vërtet ashtë përkushtum, sa që këtë lodhjen për juve është e pa mundun të ashtë të kjo. Fitness është kjo për ne. Zotja Adnan, ju a keni diçka për të shtue rrëth këtinve gjithat cilët i bisedum, dhe thotë para se të kalojte ajo pitja fundit. Po, nuk di cilë është pitja fundit, po përket këtu, me shtu, unë kisha me thonë, shpeshe përmende, kemi kandidatin, apo edhim, nuk edhim, na edhim, na kemi kandidatin tonë, si kryesi e tashme, jemi përcaktu për një kandidat që ka pranu, po dhe që e ka meritu e do më thonë pa diskuto shumë postin e kryetarit arshëm. Pikrisht është kjo pytje që une dojshë atë ndëllidhëm të fundit, pa, sepse ish kryetari ka qenën dy heret e këne këtu
në studiet e Radio Televizionit Qyri Blu, kemi zhvilluar disa bisedime, ka tregu aktivitetet e fondit, aktivitetet personale, ku une personalisht e përgëzoj dhe i uroj vërtet suksese në të ardhmen. Ai është tërheqin nga fondi që ka ne imi të informum për arsye të ndimëve tjera, në tjetër aspekt cilët është loj për të ndimue vendlindjën atje. Do të të pje ime është zgjedhja kryetarit, fondit humanitar të Kosovës Lindore, këtu që do të mbahet me 3-4 në ora 14 në Solikom. Te pika zgjedhës kryetarit, nëse nuk do të kishim na një antar brenda kryesis që nuk i plëcon kushtet, pa marë parasysh, do të kërkonim nga masa një kandidat, kjo nuk do të se nuk ka drejt mu propozu, ka drejt mu propozu kuvendi është taj që i përcakton, që na jepneve luksin me propozuneve kryetarin e arshëm, dhe të ke fundit ata zgjedhën apo nuk e zgjedhën. Po, ne si kryesi e kemi njerin ton, e kemi kandidatin ton, na jemi shumë dindun dhe shumë sigur se do zgjedhën nga kuvendi, se është diçka që nuk atë mundësi kuvendi duhet me mirë pritën, edhe unë e besë se e mirë pritë, se ai kandidat e pranon edhe do zgjidh se është punë e dëshmume, është personalitet i dëshmume, edhe për ema kështu konkret pëllojmë me 3 prill në kuvend aty, se nuk do tjetë ndoshta me ditë emne njerës ndoshta nuk vinë, po është me rëndësi se drejten... është vendimi është i juaj, unë jo bona këtë pytje... Me emën të publikisht qëtash nuk isha dalë se nuk është mirë për ata se që do të vinë, faktikisht këti informatet po e marën për shka me arën kuvend. Po, do të... Po mirë, me sigurijat edhe haptas do të shpalosën gjitha, sepse është këtë raporti, dhe në basë raportit do të gjdo gja zhvillohet në atë njërën të regullt që fondi... Kemi në raportet, do me thonë, ato lëvizjet bankari. Pa diskutim. I kemi kontratat me ata që kam përfitu në shpi, kemi kontratat me ata që kam përnu në shpi, i kemi vlerësimin e komisioneve për pse jemi përcaktuar. Gjitha jonë ka pasën, kam dëgju fjallë se këta po e shtynë punën e kuvendit, se s'po mujnë me imlu gjanët, nësë kemi qa me imlu, se na i kemi bulu vetë. Mirë, fjallët jonë fjallë, veprat jenë vepra. Qëtate Shqipërisë i kishin në shpreje pema që hatë gjuhet. Këto qërë shtepë, këto nuk i këshyrë. Duhet me adonë dhe duhet me pranu, kërë është normal e krejtë në këtë botën e sotit. Janë gjana ku në fakt aji cili donë të ndimoj fondin, aji ndryshëve pronë. Këto janë fjallë të kota, të thamë drejten, sa që nuk javlen edhe të merëmi me to. Une nga, dhe thotë nga ana ime personale, po edhe nga ana e ekipi televizionit, ju dëshiroj pun të mbarë, ju dëshiroj fat dhe energji, sepse këto kërkohen dhe gjitha të kju, shemëllëse përket një fondit humanitar, sepse kërkohen edhe angazhime financiare, vetjake që ju në shume e rase duhet ti plotësoni ato ku ndoshta i ashta gjitha tjereve edhe shumë shka shkon në ndryshet e kjo. Une jom edhe gati në fund të emisionit, para se ta përmbyllin, kisha deshte dhe në diqka të thoni në rëse kemi lanë anësh, diqka. Une kisha vequr një e anashkallum, po pëm do këtë se është e rëndësish me punën e mirënjohës. Në kuvendin e arshëm kemi përgatit mirënjohje dveçanta për njerës, për bështetje apo për kontribut të veçantë, lidhje me fondin, për fondin, lidhje me projektin apo për projektin. Do tjetë një ceremoni ashtu e shkurt, që nuk do t'i lodhim kuvendart, po do të veqohen, ja vlenë mu vequ njeri që për neve shpesherë si prej qile ashtu në qatë dikush
17.000 frank apo euro apo 20.000 frank për një shtëpi aty, edhe thot nuk po dua të përmend emrin. Ajo është forca jonë. Aty edhe ata njerëz javlena, dimna kemi praktiku, javlen me qenë mirënjohës ndaj atënve njerëzve, ata janë shpirti jonë. Na vetë kishim shumë diçka individualisht, sikur si po mundohen shumë njerëj, po në mënyrë të organizuar me bë diçka edhe me i dalë ndesh dikujt, na se krejt kjo qëllimi, misioni jonë është dikon që nuk është thjesht me ndërtuar shtëpi. Këtë po dojmë në mënyrë solemne me veçu njerëz që kanë kontribuar. Po pikrisht ju thatë, keni studente, keni të gjithë cilët shembull fondi ndihmon edhe në forma ndryshe. Po. Veç këtë dashta me theksu, edhe një herë mos se mos u bëhet kur tepër, jam gjithmonë mirënjohës për mbështetjen e njerëzve, në këtë rast mbështetjen e TV-së Syri Blu. Shumë faleminderit. Unë ju falemderoj juve përzemërsisht që e morët kohën. Ne do të kemi kohën për ju, këtë ju premtoj që nga tani, do të jemi edhe në kuvend atje. Faleminderit edhe njëherë për gjitha shikues të Radio Televizionit Syri Blu. Deri më tani patëm do të thotë këtë bisedë shumë të paqët me dy të fondit humanitar të Kosovës Lindore. Pra, me datën 3/4/2016, ora 14 në Tolikon. Faleminderit për vëmendje dhe miru pafshim.